me HIV. Me mua sot në studio është zoti Shkëlqim Balili, mjek ginekolog. Mirëmëngjes zoti Balili, mirë se vjen. Kënaqësit ju kemi dhe të diskutojmë për çështje të tilla. Faleminderit dhe unë ju uroj dhe ju falenderoj për ftesën. Kënaqësi. Ndalemi fillimisht tek kategoriat. Po. Kush janë sëmundjet seksualisht të transmetueshme dhe sa të zakonshme janë, sa të përhapura janë në vend? Unë dua t'ju falenderoj juve për këtë informacion dhe dua t'ju falenderoj njëkohësisht sepse kjo është një temë shumë e rëndësishme, është një temë pikante, një temë tek e cila ne kemi një nevojë dhe një domosdoshmëri shumë të madhe për një informacion më të gjerë tek të gjitha masat e të gjithë popullit, tek të rinjtë sidomos, ke adoleshentët, dhe kemi nevojë që të marrim masa urgjente në drejtim të mundësisë të shkollës, të shoqërisë, të shoqatë civile, të gjithë njerëzve, të rinjtë intelektualëve, që të jemi sa më larg këtyre fenomeneve, sepse këto kanë prekur dhe po prekin tërë shoqërinë tonë dhe janë me probleme shumë serioze. Pra, unë do t'ju them që sëmundjet seksualisht të transmetueshme janë sëmundje të cilat meren ose krijohet infeksioni me marrëdhënie seksuale. Me marrëdhënie seksuale mund të meren edhe pa marrëdhënie seksuale, në përmjet gjelbërave, në përmjet injekcioneve, në përmjet preparateve se banave të pasterizuara. Apo drejtimeve qofte dhe në shendra estetike, sepse kemi dëgjuar raste kur bëhen thonjë të mund të marrësh sëmundje të tilla. Sa të vërteta janë këto? Apo janë legjenda urbane? Do ndalëm, jo, nuk janë legjenda. Problemi që duhet kuptuar që sëmundjet seksualisht të transmetueshme ekzistojnë dhe disa prej tyre janë shumë të rrezikshme për jetën. Dhe unë duhet të ndalem së pari për t'i dhënë një informacion që të më kuptojnë dhe që në ta për të gjithë agendë që në dëgjonë, që sëmundje seksualisht të transmetueshme janë sëmundje bakteriale, janë sëmundje nga parazitët, janë sëmundje nga viruset, janë sëmundje nga kandida ose nga mykët. Ky është klasifikimi që i bëhet? Do me thënë, janë sëmundje të cilat meren me marrëdhënie seksuale. Një nga sëmundjet që do t'ju them me emra që ata që mbajnë për të ditur është klamidia, gonorea, trikomonasi dhe sifilizi, janë sëmundje seksualisht të transmetueshme që krijohen nga bakteriet dhe janë të trajtueshme. A mund të ndajmë dhe janë të mjekushme? Doktor, në më të rrezikshmet dhe më pak të rrezikshme? Që të gjitha janë të rrezikshme. Problemi është që ne duhet kuptojmë një gjë. Organizmi njeriu është një qelizë dhe kur vuan një qelizë vuan tërë organizmi. Nuk është të kesh një problem dhe tërë organizmi në pjesë. Mandej duhet dish dhe këtë gjë, që trupi njeriu ka 50 trilion qeliza. Dhe këto qeliza në sajt hormoneve që janë disa lëndë kimike, mesenxher kimik që prodhohen nga gjendat endokrine dhe derdhet sekreti direkt në gjak, bëjnë komunikimin e këtyre qelizave dhe këto qeliza janë ato përgjese për cilat ne jemi gjallë, çdo sekond në gjumë dhe çdo sekond që jemi zgjuar. Pra, nëse ky kontakt prishet, ne po flasim për shëndet qelizor. Dhe organizmi njeriu është shumë i ndjeshëm nga çfarë do lloj infeksioni. Dhe këto infekcione, ju thash, janë mikrobike që mund të trajtohen me antibiotik, nëse kapen shpejt, janë trajtueshme. Por ka infekcione virale, si që është HIV, ose AIDS-i, ose huma papilomavirus, ose herpes simplex virus, të cilët janë të patrajtueshme me mjekime. Okej. Si mund të kuptoj një qytetar, një person që është i prekur nga një nga këto sëmundje që ju i përmëndët pak më heret? Ka simptomat të dukshme, apo do duhet të kryej ndoshta një egzaminim specifik për të kuptuar nëse ka ose jo si infekcion? Kjo... Cila ndoj që ofta jo? Pikërish këtu që ndronë arsyja, pse kjo tem është shumë e rëndësishme, sepse ka infekcione të cilat
janë pasimptoma, dhe këto pasimptoma shkojnë me vite, dhe këta janë momentet kur mund të përhapet sëmundja në masë. Një nga problemet kryesore që po ndihet to kote fundit, është infeksioni nga sifilizi. Sifilizi, quhet sëmundje veneriane, është një sëmundje e cila është e shekujt të kaluar, dhe që është shfaqur, dhe që sot, nga viti 93-94, ose nga viti, o kaq afërsisht, në tër vendet është afërsisht në 52% të rasteve. Çfarë e shkaktoi këtë rishfaqje të sifilizit? Duke qenë se ju thatë më herët që është sëmundje e shekullit të kaluar, dhe ne në Shqipëri e kemi ndier kohët e fundit vetëm nga, mendoj unë, nga turizmi seksual. Pra, kjo sëmundje shumë e rrezikshme që quhet sifiliz, mund të merret nga lëkura me lëkur, nga plaga në plak, kontakti, mund të merret me marrëdhënie seksuale, vaginale, orale, anale, dhe kjo sëmundje transmetohet tek nëna, dhe me vite të tëra, ne në të gjitha rastet e shtatzanisë, përpara se të gjelet shtatzanie, bëhen ekzaminimet laboratorike dhe ne e kërkojmë akoma ekzaminimin e gjakut për sifilis. Meqense u ndalet pak tek shtatzanit. Nëse një nën rezulton të jetë shtatzan, por njëkohësisht në momentin që është shtatzan rezulton të jetë prekur edhe nga ndonjë nga këto infeksione që ju po përmendni, çfarë efekte shkakton tek fëmia? Shkakton sifilis dhe quhet sifilis kongenital. Automatikisht edhe fëmia është i prekur nga kjo infeksion. Në shumicën e rasteve, infeksionet seksuale të transmetueshme tek fëmia mund të japin probleme jo në atë kuadër klinik siç e vua nëna, por sifilizi është i veçantë sepse te sifilizi krijohet ai që quhet ne sifilis kongenital, i lindur, që vjen nga infeksioni direkt. Dhe unë dua t'ju them vetëm kaq. Sifilizi është një sëmundje të cilën me fatkeqësisht në Shqipëri ne po e ndjejmë dhe po rriten numrat dhe kjo vjen nga marrëdhëniet seksuale të pambrojtura, kjo vjen nga marrëdhëniet seksuale me shumë partner. Kjo vjen nga marrëdhënie seksuale me partner të rinj, kjo vjen me marrëdhënie seksuale të pasigurta. Dhe ky infeksion shfaqet 3 javë mbas infeksionit me një puçër të vogël. Një patoshenjat e para. Me një puçër të vogël, kalon në 3 faza, faza primare, sekondare, terciare. Faza e parë është me një puçër e cila është e kuqe, e cila është e pavimshme që mund të mos ta ndjesh fare, ajo zhvillohet ose anës vaginës, ose anës penisit, ose në afërzorës trash, ose në diku në organet genitale, dhe është e prekshme dhe e dukshme. Është e prekshme, e dukshme dhe e pandjeshme, dhe kjo është faza më e madhe e kontinuitetit e infeksionit. Faza të cilat ne i injorojmë, do duhet pa shenja, pa shenja, por ismuri është shumë aktiv për të infektuar të tjerët. Dhe bashkimi lëkur me lëkur mund të japë infeksion. Si është raporti, një person i prekur nga sifilizi në rastin konkret, sa persona të tjerë mund të infektoj? Sa herë të bëj marrëdhënie? Sa herë të bëj marrëdhënie? Faza e dytë është kur kjo qëndron mbas 2-3 javësh, 2-6 javë, dhe pastaj është një fazë e fshehtë, në të cilën Treponema pallida është një mikrob në formën e një krimi të vogël që qarkullon në trup, dhe që mund të japim vitin e dytë mund të japi një gjendje gripale, mund të japi dhimbje kyçesh, e cila mund të duket e zakonshme për të gjithë. Dhe është tipike dhe imiton sëmundjet e tjera. Jep skuqje të duarve, skuqje të shputave të këmbëve, uljet të flokëve, rënjet të flokëve dhe një gjendje uljet imuniteti dhe gjithmonë si smur. Dhe në rastet kur kjo avancon dhe nuk trajtohet, sepse kjo është e trajtueshme, atëre vjen faza e tretë në të cilën kjo Treponema pallida futet në tru, futet në zëmër, futet në enë të gjakut dhe i smurit. Dhe çon në fatalitet. Kalon në encefalit, në çrregullimin nervore, në smurit të zëmrës dhe mund të vdesë. Shkon në vdekje.
Kjo smundje është e trajtueshme dhe trajtohet me penicilin. Cili duhet jetë kujdese që duhet të ndjeki një person në momentin e parë që diagnostikohet me një nga këto infeksione, konkretisht sifilizi, meqense po flasim për të, dhe a trajtohen, a kurohen, apo do duhet të marrë një trajtim afatgjatë dhe në kohë nga ana tjetër janë të pashërueshme? Do të t'jap një këshillë që ta kesh vazhdimisht. Në mjekësi ka një postulat që quhet: më lehtë është të parandalohet se sa të trajtohet. E drejtë. Atëre, kush e parandalon? Nuk ka rëndësi trajtimi, sepse ju thash dhe një gjë, jemi përpara disa smundjeve të cilat nuk ka shenja. Dhe ai që s'ka shenja nuk ka si të kujdeset. Megjithatë, kulturën duhet ta kemi të gjithë që të kemi analizat. Atëre, ka rëndësi kjo që marrëdhëniet e seksit. Seksi është biologji. Seksi është qytetari, seksi është fiziologji, seksi është humanitet, seksi ka 10 të mira, seksi duhet të jetë i sigurt. Seksi duhet të jetë në njerëz të pjekur, në mes njerëz të maturuar, njerëz që ndjejnë dhe që bëjnë seksin të sigurt. Më të rrezikuar nga të gjithë stresin e popullatës janë adoleshentët. Adoleshentët janë akoma të paformuar fizikisht, akoma me një funksion hormonal jo të plot, akoma kanë emocionet e tyre, akoma kanë dëshirët e tyre, akoma kanë ndjeshmërin stimuluse të hormoneve dhe janë të gjitha për seks dhe seksi do tjetë sigurisht i mbrojtur. Dhe në seksin e mbrojtur përdoret prezervativi. Por ka raste që në infekcionet virale, pa përmendur sifilizin tashi, si që është AIDS-i, si që është papiloma virusi dhe si që është herpes simili virusi, nuk të ndimon në njëherë asë prezervativi. Pra, mund të hy infekcioni në rrëjnë e penisit, dhe pse e ke vënë prezervativin. Dhe një nga këto probleme që nuk trajtohet me mjekime, janë smundjet virale dhe sot në Shqipëri, të dhënat e mjekëve dhe të shoqatave të flasin që ne jemi vendi i parë në Ballkan. Ja kemi kaluar Kosovës, ja kemi kaluar Malit Zi, ja kemi kaluar Serbisë, Maqedonisë, nga infeksion HIV-it. Dhe ne, si shpjegohet, doktor? Pse kemi? Sepse ne kemi një rutinë, nuk kemi edukatën e seksit, nuk kemi shëndetin qelizor, nuk kemi shëndetin seksual. Ne jemi njerëz të cilët priremi për të bërë seks në një mënyrë jo të sigurt. Dhe ne infektojmë njëri tjetrin. Dhe duhet dish dhe këtë gjë, që HIV-i ose AIDS-i është sëmundje shumë e rrezikshme e cila përfundon në vdekje. AIDS-i ose SIDA do thotë sindrom imunodepresiv i disiminuar. Do me thënë, organizmi njeriut është i hapur, i shkatruar, i ndarë në pjesë, në disa pjesë, dhe imuniteti është zero, dhe me këta njerëz vuajn me vite të tëra, nuk trajtohen, vetëm menaxhohen dhe vdesin. Dhe vdesin nga një grip, sepse bie imuniteti. Sa raste mund të shfaqen në ditë, në vendin ton, apo në javë? Nuk e di nëse ju e keni një shifër për natën sot. Jo, nuk e kam këtë dhe nuk e di këtë dhe kjo është ideja që ne akoma nuk kemi një përqindje të saktë në studime për këto. Këto ndjen në studime. Po ne duhet të marrim këto masa. Ne duam të marrim masa që të ruajmë veten tonë. Po. Ndër masa që të kemi një seks të sigurt, që të kemi një seks të mbrojtur, që të mos kemi seks me shumë partner, që të mos shkojmë të bëjmë seks me njerëzit që si njojmë, me turistat, me partner të momentit. Kam disa raste nga praktika e përditshme. Para disa ditësh, me erdi një djalë, i cili kishte një infekcion të shprehur të penisit. Dhe ishte i shqetësuar, nuk rrinte dot në makinë, nuk rrinte dot në shtëpi, në kuzhinë, në gjumë, sepse kishte çpime në organ genital, në muskujt e pelvikut, dhe kishte një skuqje, një acarim të madh, nuk ishte bërë synet, dhe nuk nxirësh kokë penisit. Dhe kur e hapa që e pash harta të skuqura që delin gjak. Çfarë infeksioni ishte ky në rastin konkret?
nuk ka rëndësi, tash do ta them se çfarë ishte. Por problemi ishte që ky nuk kishte bërë marrëdhënie seksuale të sigurta, kishte bërë marrëdhënie seksuale me disa partnere dhe kishte infeksion të shprehur me rrjedhje të penisit. Dhe para dy ditësh e kishte marrë dhe partnerja dhe ajo kishte shqetësime, kishte djegje, kishte dhimbje, kishte kruarje dhe rrjedhje nga vagina. Dhe në këtë kohë ne i bëm të gjitha ekzaminimet dhe këto ditë do marrim të rezultatet dhe po bjekohet. Domethënë, ky është një infeksion seksualisht transmetuar. Aq më keq që duhet bërë një gjë tjetër. Unë kam një mendim. Unë kam dhe një kujtesë, një histori që duhet ta them dhe këtu ke ju. Po. Para disa kohësh kam parë një njeri i cili kur hapi gojën ishte me kancer të farinksit, të pjesës që shkon nga bilarik, që marim në ushqime dhe ajerit, farinksi, që kur hapi gojnë, dukshin kockat dhe enë të gjaku nga kanceri i farinksit që kishte marrë me seks oral. Dhe seksi oral dhe seksi anal janë perversione. Seksi biologjik dhe seksi shëndetshëm është seksi vaginal. Dhe vagina vetë Zoti e ka bërë magjike. E ka bërë që nuk pastrohet, e ka bërë që të mbaj shëndetin e vetë, dhe nëse pemët e ka rënjë në tokë, njerëzit e ka rënjë në zonë e trashë, ke mikrobiome e zorës. Dhe vagina tek femrat ka mikrobiome në vetë. Dhe kjo mikrobiome, nëse prishet, fillon infeksioni me njerë. Dhe nëse marrëdhëniet meren dhe bërë me shumë partner, ti e faktor me risk. Pra risku ose faktorët me risk për sëmundje seksualisht transmetueshme janë marrëdhëniet e pasigurta, marrëdhëniet e pambrojtura, marrëdhëniet me partner të ri, marrëdhëniet me shumë partner. Dhe ka një problem tjetër, po, siç është HIV, që është human papillomavirus. Nuk e di e njëftë një po jo, po human papillomavirus është një virus që janë 150 tipe, po, dhe nga këto 40 janë ginekologjike, dhe nga këto 3 tipe janë që japin 75% kancer, dhe prandaj në Shqipëri, këtë vit, u filloj të bëjnë të vaksina për vajzat 9 vjeç dhe 11 vjeç, e bëjnë të më moshtë më të të madhe, por 9 dhe 11 vjeç duhet për faktin sepse ato nuk kanë bërë marrëdhënie seksuale dhe vaksina është akoma më efikase dhe prandaj kjo bëhet për të bërë gjatë gjithë jetës. Edhe djem duhet ta bëjnë, sepse ky është një infeksion që merret me marrëdhënie seksuale dhe është i patrajtueshëm dhe për këtë bëhen vaksinat dhe ky jep 75% kancer. Dhe në këto raste duhet patjetër të bëhet nga mosha 25 deri në 65 pap testi çdo vit. Pap testi është ai që nxjerr nëse ka apo jo human papillomavirus. Dhe nëse diagnostikohet, duhet patjetër me patjetër të bëhet tipizimi. Cili është tipizimi? Unë kam parë gra, do të thënë rast shumë të rralla, po kam parë me lot në sy që më kanë ardhur se kanë dalë me kancer. Pas një shenjë, 34 vjeç, e pa martuar, pas një shenjë, doktor, nuk kam asnjë gjë, nuk kam asnjë ankesë, sepse infeksionet që jepen në qafën e mitrës nuk kanë asnjë shenjë asnjë. Qëndrojnë të fshehura aty dhe në një moment të caktuar kur agravojnë. Dhe mjeku dhe vizita vaginale me spekulum, vetëm ajo dallon. E qartë, e megjithëse jemi tek masa, doktor. Çfarë do të sugjeroni? Edhe një moment. Dua të flas pak edhe për klamidian. Klamidia është një infeksion seksualisht transmetueshëm që shfaqet shumë te gratë. Dhe sidomos në adoleshencë, nga 15-25 vjeç. Ka një rekurs shumë të rëndë, sepse ka shenjat me dhimbje, me skuqje, me ajntje, me rrjedhje të vaginës, me këto gjatë, me marrëdhëniet, me dhimbje, dispareunia, marrëdhëniet paraasme të tjera, por ka një gjë, infeksioni për hapet në mënyrë të shpejt në mitër, në tuba, në qafën e mitrës, dhe kryon element morfologjik, patologjik, dhe kryon infertilitet definitiv. Grua nuk lind për të rjetë. Dhe është jam e keqe që mund të ndodhi një vajzë, një gruaje. Edhe tjetër viral, po? Që është
herpes simplex virus, unë kam parë rast me kancer të kokës penisit. Kancer. Do me thënë, vetë nga herpes simplex virus. Është herpes simplex virus 1 dhe herpes simplex virus 2. Virus 2 është i dhënë për të dhënë deri ke malignitetit, deri te kancer. E rastet më të rënda pastaj. Dhe ne, në të gjitha ekzaminimet që bëjmë në Shtazani, për para Shtazanis, unë kam thënë me mira herë dhe dua që t'ja u them dhe një herë vajzave dhe grave. Po, do të ndalim tek këshillat pikërisht tani. Sa herë duhen kryer kontrole tek mjeku ginekolog dhe çfarë këshillash do ju jepni sot të gjithë atyre që na ndjekin për të shmangur dhe parandaluar gjithçka? Atëre, e para ime është kjo. Të gjitha vajzat shtatzane, të gjitha gratë që dëshirojnë të kenë shtatzani, e para që dëshirojnë të kenë shtatzani. Të gjitha gratë që kanë abortuar një herë apo dy herë. Të gjitha gratë kanë probleme gjatë shtatzanisë. Të gjitha gratë që kanë bërë operacione në moshë të hershme të shtatzanisë, 25-27 javë, për problemet e hipertensionit, për problemet e të tjera që është ndërprerë shtatzania, duhet me çdo kusht që përpara se të ngelen shtatzane, duhet të bëjnë një vizitë tek mjeku ginekolog i tyre një muaj, dy muaj përpara se të ngelen shtatzane. Pra, në të gjitha këto parametra që përmendëm, rekomandohen të mos mbeten spontanisht shtatzane pa bërë një vizitë. Pse ka rëndësi? Në të gjitha rastet kur gruaja vjen përpara, ne bëjmë një diagnostik prekoncepcionale. Për koncepcion do të thotë bashkimi dy qelizave mama dhe baba. Po. Dhe japin një fëmijë 4 kile më së muaj. Kjo është magjike. Tani, të gjitha këto duhet të shkojnë, sepse ne bëjmë një diagnozë. Dhe diagnoza është gjak u Wasserman së sifilizin, gjak herpes virus 1 dhe 2 për gjithë smundje seksualisht transmetueshme. Dhe për të gjitha problemet e imunizimit të gruas. E para, kjo ka rëndësi. Dhe për të gjitha gratë tjera dhe vajzat e tjera, sidomos adoleshentet, duhet që trupit tyre të japin një disiplinë. Dhe kjo disiplinë duhet jetë shëndeti. Dhe shëndeti është i lidhur. Dhe seksi kërkon një gjë. Seksi kërkon të bashkojnë dy tru dhe pastaj të bashkojnë dy trupa. Të bashkojnë dy tru, të njihen, të lidhen dhe të bëjnë seks. Dhe gjitha fillimisht të jetë në balancë. Seksi të jep 10 të mira, të jep shëndetin, të jep ul tensionin, të ul stresin, të rregullon imunitetin e tij. Të jep dhe familjen nga ana tjetër, prandaj duhet të kenë këtë aftësi që seksi të bëhet i sigurt, seksi të bëhet me një partner, të mos shkoj me 20 partner, dhe e dyta të mbajnë një kontrol të vazhdueshëm funksionin e shëndetit të tyre. Në çdo ankesë, në çdo sekrecion, në çdo dhimbje, në marrëdhënie seksuale, në çdo skuqje, në çdo acarim, menjëherë ke mjeku, jo në farmaci për të marrë ilaçe. Doktor, ju falenderoj shumë. Ishte shumë kënaqësi t'ju kisha në studio dhe të flisnim për një çështje të tillë e cila ndodh shumë pak të trajtohet në vend dhe duhet të diskutuar për të marrë vëmendjen që realisht meritojnë që edhe qytetarët njihen me të gjitha këto problemat.